Burreci, jo burraci. Burraci, burreci. Burreci, burreci. E kam tha tensionin e lartë, Po e kam tensionin e lartë, pra po vjen ti ulëret, normal që do, do shkallosh. A më ishin me folë që të një 20 minuta? Iko, po, munda. Jo, me folë. Po munda, normal, se s'dëgjoj zërin tënd, si gjyryk vapori, si gjyryk vapori, shiko mos pështysh kur flet, pastaj trego klasin mua, shiko njëherë mos të pështysh kur flet, pastaj merru me klasin tim. E kam tensionin, s'muj m'u çu, po, e kam tensionin. O, mos rraj se senski. Po, ik, o, ik, ik mos pështy kur flet, pastaj merru me klasin tim. Prime. Gënjeshtare. Iko. Marre. Burrec. O Ludo, e gënjequ. Burrec. Marre. Burrec. Marre gënjeshtare. Burreci një, burreci dy. U çu këto atë masanena për. Okej. Janë bërë bashkë. Dy burrecërit. A 40 vjeç. Baba me kalamaj. Se është vetë. S'jam bo me fol kur është vetë. Fol o Labinot, fol. Fol. Qa? O Labinot Zeza. Unë e s'foli me njerëz që mendojnë vetëm që i shkon mendje diçka. Pa lidhje. E bëre bërë. Aho. Oj di. Ti me pa, shkon prime i shtunës s'ka kurgjo. Ka me dalë prime. Pa lidhje. Pa lidhje. Pa lidhje. Mu Alba sot 20 herë më kapi. Atë bëj. Pa lidhje, me parë zotin, me do ti afërmitet sa kina pas, me do që më shkon mendja. Po marre qoftë, a ty që shkon mendja, bre. Marre qoftë ty, që është Pa hera e leve tretë. çfarë ti, Është bre. hera e tretë, je Leve 40 vjeç pa burr. zotin, Baba, dere. me kalamaj. Unë Edhe s'ta kom merresh brek. me kujtimin e si me bie. I vë dhe Ja, ja. vezët, ta bësh organ gjenital. Pa Ka më turp se sa ky. Jo, bre, lere me çfarë O gjende. iko burret pa pikë burrnie. Pa pikë burrnie karakteri. Zë be edhe në zoti, ku ke zot ti më? Ti je i dëshpëruar për ta fituar këtë lojë, po s'ke për ta fituar kurrë, se nuk je burrë. Në rregull. Ti e mendon ashtu. Edhe publiku voton burrat, nuk voton A, se ty të voton publiku, vallaj të kena, të kena ndimu na se ti moti kishe shku. Mu s'më ha fare. Moti s'kishe shku. Edhe mos tani që kish shkosh, mos u bo merakis. Se dal krenare e faqe bardhë. A bën me të pyet vetëm një pyetje, më fal. A bën me të pyet një pyetje. A ka mundësi me të pyet një pyetje? A ka mundësi të pyet një pyetje? Afërmitetin prej 1 deri 10 kena pas 6 deri 7 unë dhe ti, apo? A mendon që unë me 42 vjeçar e bëj diçka për vajzën tënde atë? Ti e mendon ashtu. Ti e mendon ashtu, a? Bravo. E bëre, është fakt. Qaq. Kjo është turp për ti e ti e turp vetëm me shku marre. Vetëm që t'ka shku mendje është turp. Edhe çka ki bo që s'ki dal, që s'ki dal prime, që kërkush, kërkush as nuk njeh, as nuk njeh, as Kosova, as Shqipëri, edhe bone këtë gjë që me dal. Mashtruese! Tensioni të rrajtur në shujta dhe qove. Mashtru janë kamera, na kena bo që ti me... Po, le mos fol me ta, jo, po mos fol me ta. Na, kamera janë. Leje me pak zotë se marre tu. Po, ja, po, po, tension, tha mos... Leje me ta. Turp, turp, turp me të një, turp. Po, e jo, rrajti mu. Ato ti e turp, po s'është e vërtet. Do mjeta punën, s'ka jo me punë, me tension. Tha lemra ata. Hajde re, burrecë. Turpi, turp. Tha lemra hat, tha se jam me tension. 10 minuta u çu. Po mas 10 minuta u çu. Kjo do të thonë Zëri jo si gjyryk vapori, nuk lë me fjet. Gënjeshtare. Jo, s'pasi tension. Mirë të kuki. Po se ma caroj nervat. Mirë të kuki, mirë të kuki. Pi do ujë, pi do Po jam me tension, po s'laj, thotë edhe s'je. Po s'fa tensioni ma këtë mashtrime. A e kupton ça ça, ça karakteri ka ai? S'ke si e njeri mbi gjitha, mbi cila është ajo? Gjëja e parë që duhet ketë një person është Më fal, Londra, u kry, faleminderit. Cila është, cila është ajo që të shëron ty? Cila është? A të shëron ty na me dal jashtë? Edhe mu kënaqti. Cila është ajo plaka jote që të shëron? Cila? Gënjeshtare. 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 Të fol me limin kesh rahat. Se parë zotën. Se ty s'ka që s'krijove situatë për djalin që t'u mbyt. Edhe të doli Olta Thanoti pastaj, po më tregon ti mu mashtrimet. O, O burrec, pa karakter. Qyre. Mashtrus, kokra mashtrusit nga fillimi deri në fund, po më tregon ti mua gënjeshtrat. Po. A se i doli të vërteta sy ju, kujtoni se ju Gerta është e mirë. Mos e jep kujtoni se vëmendje. s'ka gojë ju Gerta? S'pas ka Po ka tension. dash me rujt fjalorin. S'ko ka smut. Po ju se meritoni. S'ko ka tension. Të dy. S'pas ka tension. S'pas ka tension. Lere, lere. A po don me dal prime? Për këtë argjë e ke? Unë dal prime edhe pa ty. Me ty s'kam dal kurr. Se s'kam konsideruar kurr. Jo, jo, kjo në rregull. Ashtu nuk Ti ke arsi manar, si kone nga mrapa meje. Bravo. Ti je. Kapu me, kapu me po që ke fuqi. Ham ham. Ne e dim vërtet. Ik ore, ik ore, njeri vi pa pa burr, pa karakter, pa shtyllë kurrizore. Hajde pa zotin se këtë Kosovë. Mashtrus. Edhe kemi u këtë Kosovë. Ti më krijon mashtrime për për kalamajt e tu, imagjino do pres unë respekt nga ty. Noti, o noti, noti. O i traumatizuari, noti. Po ma hoqën mi trurin. Njeri jam dhe unë në shpirt. Po vetëm. Po ta dy burrecëri. Dy burrec. E pra na burrecër, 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 40 e ca vjeçar, baba kalamajsh që duhet të jepni modelin e babait edhe njeriut familjar, bëni organin gjenital me kullën e vajzës time. Ja, këto të dy jeni ju. O e gënjeshtare. Turp e faqe Gënjeshtare. Është fakt. Gënjeshtare. Është fakt. Jo, s'ka gënjeshtër. Është fakt. A njerë kamera. Është fakt. Kamera. Është në kamera. O ti kiro. Turp ju vi. Në qoftë se publiku voton njerëz si ju, nuk di. O gënjeshtare. O lutore. Sa tension. Gënjeshtare. Gënjeshtare që i ki bo një lojën e Klodit që dy muaj e gjys keni lujt me një me pa lidhje që të ka të ka dal mejdan, të ka dal mejdan loja e rrenave, mashtrimeve, mashtrimeve komandanta e mashtrusve, krejt ato vota Kosovës që të kanë thonë jam mashtru, ti që ki mashtru, o gënjeshtare, qika jote nuk është të lujt tu, tu është i geta, okej? Nu, një geta është të lujt, djali jem nuk po luj këtu, unë e po luj, a kuptove jo? A e niva jo, leje pa zotin, vetëm që të ka shku me, s'jam mirë, s'jam mirë. Po leje pa zotin Maria. Maria, se s'ke mërë Maria, pa zotin të turbo. Rrena s'ka Të shku të morë seruma rranca, gënjeshtarja. Po leje, se, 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 se. Tu fol me limin më të mirë që kem, tha lem rahat u çu masanena. Çfarë gënjeshtare? Çfarë, a di, a pasha zotin. Respekt. Albat Luta u kallzu shumë do. Edhe Limi e vërtetoi. Po, ajo. Limi, a ke mundësi mi thënë që mos më përzi? Edhe edhe te te shëndeti bën lojë. Merr ca hajde një sekond. Mundësi mi thënë mos më përzi? Gënjeshtare. Gënjeshtare. O, ne jemi ata, ne jemi ata që të mujmë gjithmonë. Kur të duash. Apo e bën për lojë apo se po e ndjen debati? Fal. Apo e bën për lojë apo se po e ndjen? Po lere më se s'është e vërtetë. Se the mos u përzi në lojën tonë. Ai kë sajoi histori për djalin. Apo bëni të drejtë lojë tani debat. Pa normal kjo ajo. A normal ma kjo pa zotën. Lere. Valla s'ka tension këtë në këtë. Ka tension as kudo. Tension mund me shku te shtëpia. Mund me shku te si ti që ti shku te spitali amerikan. Çaq. Po, tu nuk kena, nuk kena, le prime, se s'ka dal moti, ju ka ardhur bateria. Po, po, s'ka dal moti. Unë të kisha, mos kisha dash ty, mos kisha respektu ty, mos kisha respektu familjen tënde. Unë s'kam dalë ndonjëherë prime duke thënë fal, siç ke dalë ti. Ti ke dalë prime vetëm duke thënë fal. Gënjeshtare. A kum dal fal, pa fal, unë jam bosi. Bosi i bosave. Bosi i bosave. A kupton ajo? Më fal. Nuk kisha pyet, nuk kisha pyet ty që si ke familje, që si ke nënë, për ofendime. Nuk janë ofendime se ti ke ofendu. Ti u ke ofendu. Edhe ti ke ofendu. Edhe ti ke ofendu. Ke ofendu ke thënë Klodit, e Klodit edhe Londrimit keni lujt si gea, okay? Lojën e geave. Ti je ajo. Ok, vazhdo. O, ju jeni budallë. Hajde vazhdo. Ju jeni budallë. Vitin tjetër do me lut produksion me marrë dhe nënën teme këtu. Se ka 58 vjet. Tamam. Se gjërat po. janë kamera dhe publiku i ka parë dhe i di shumë mirë. Se vetëm po i bëni gropë vetes. A normal? Vazhdoni, flisni, mos më prishni. A normal pash zot. O, pa. E, kjo kamera nuk janë budall. A normal kamera pra kanë po për rrit O, gënjeshtare Sanski. Pri gjumin, Ika dola piva e cigare. Tash nesër prime veçës mirë. Nuk ka pi cigare, ka gënjy. Ka qenë, ka qenë aty me Benitën, me janë nxjerr diçka me dal prime me Benitën. Çe. Gënjeshtar. Ka piva cigare të po, gënjeshtar. Mashtruse, pasha zotën. O tash to mashtruse. Po. Edhe diçka, tash nesër shifën prime sa nesër nreqet mirë, lyet mirë, edhe kaloj serumi. Edhe cila është kënaqësia e kësaj? Nuk di çfarë është, nuk ka mashtruse. Që se ka jashtë të shërot apo? Cila është arsyeja? A kupton ti çfarë do me thënë për mua? Shire këtë albave kur pash do të tyre. Po nuk është problemi aty, është problemi që më vret veshin. E gënjeshtare. Gënjeshtare. Zot mu mashtruse. Serumi të rrajt. Gënjeshtare. Kap ça t'kapësh, KÇK. Gënjeshtare. Bër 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 gam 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 gjithë ditën. Nesër lyhesh prime, do bësh bukur prime. Classy lady. Po vi droni mas droni për llutën për lapinotreqen. Classy lady. Droni mas droni. Droni. Classy lady. Burreci tjetër. Nëse don me bo, nëse don me pa veten ku jet lirisht bëni lutën nesër kok me kok. Nesër më njerë me mu. Mos u përziti, shko shtëpi, shko te. Ke tre ditë që po i lëpihesh dolçes, mos të nxjerrin Alba. me kok. Po ik tani, se të njohim shumë mirë. Alba. Tre ditë që i lëpihesh dolçe, dolçe. Classy lady. Unë po të bëj dolçe, dolçe. Jo më të nxjerr më rënë. S'jam unë si ju. S'jam unë si ju. O Labi, Labi, Labi. Nesër tash ti kjo nesër prime edhe kaloj serumi. Nesër prime kime po të bukur. Serumi bre unë 100 herë po serum s'm tregu kërkuj. Kime po me fistan të kuq. Lere Maria. E lyme. Vetëm që i ka shku mendja. Më fal. Ku e bën dikush 42 vjeçar, 42 vjeçar ti? duke pasur jo, raporte janë më të mira me këto. janë kor kamera. Edhe na vet kamerë të majt po bëjmë ai. Janë kamera. Nuk e di që to vetë. Serumi. Prej atje gjithë mos mu prish. Po, le, se ka piva një. Unë neve na ka shku mendje kjo. Kamerat. Që njëri theu kokë poshtë. Nesër del prime. Veshu nesër. Po, e shef. Po e shef. Njëri e theu kokë poshtë. E shef. E shef. E shef. Se sigurt e vë tjetër. E shef. Pse sigurt e shef. E shef. Ku kanë qenë vezët? E shef. Fal, ku kanë qenë vezët? A kanë qenë këtu? Arushi këtu? Tu po, hajde. Arusha. Vezët një këtu, një këtu. Arusha. Po, pse s'ka qenë vezi i tretë? Si? Pse s'ka qenë vezi i tretë? Veza tre? Po. Çfarë thu veza tre? Po, ku don me po që zut që qeta vezën tretë, jo dy. Nuk është veza tre. Ola, u shnosh. Maria bre pa. Ola, u shnosh. Nesër prime e shef. Kapitan mashkullor pas ka tre vezë. Nesër kjo prime lyet gjyet. Po unë me dy e di. Lyet gjyet prime nesër lap. Nesër ke po gjyme të lyme prime. Mos kof çashtu atë çafën. Po, Kjo është mashtruse, fals edhe senso puna Kjo vetëm me tendencë kujton kjo. Atë shkam nervozoj. Po, Atë sa llafat mirë pato me limin. Po, po. E të mu çu shka s'm tha. Thash hajt pushuj. E u çu mas 10 minuta llaba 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 llaba. Po lebe kjo Alba, Alba që shkon brapa. Alba kjo është kjo me mujt Alba nëse e, jo e myt. Tomi po dhe shpirtin Jerry. e me. Tomi dhe Jerry, Jerry dhe Tomi. Ja, ja, Albën kjo nuk e don hiç. O vlla, prej nesër kur kalon ky prime unë këtë vezët ku më ja bo aty, se nuk më dalon. Mu nuk ma dalon vlla, në kontrat nuk ma dalon. S'ki be nevojë. Ai të kuptoj. O kret vezët, 50 vezët ku më qit. Okej, Edhe bra. ku me ek për vetit. Unë e di ç'sh me ek unë ato për Okej, vetit. lab, mos Që e tash qa. ku me shku ku me ek për vetit. Që tash hajde me mu. Jo, s'du, s'du, Hajde tash s'du, me s'du, Zauzi s'du, ku me ek, që. s'du. Hajde. Hajde, hajde, hajde me mu, hajde. Po hajde me mu, a don me bo? Jo, ku gjo? Ajo iki, a më lerat. Më lerat. A blem rat bre? Po tash e kemi Zauzi, tash e të bëj nervoz, unë e di. Mos mo, ku është iki? Hajde. Që, ku është ai? Po. Pa le, po është të bo kinemaja pa lidhje. Po. Hiki. A të kaloj tash që dole jashtë? Hajde, Rence, hajde. Lap, nuk është momenti, të Hajde, lutem. Albe, o ti me Nuk astit në është kjera momenti, tre muj të pas lutem. zotën në këtë momenti. Le, ba, ba, je bo, je bo ti, je bo Maria e Kosovës, Alba. Maria e televizionit. të lutem Ti se po e tepron, a kjo edhe bo Alba Rence nuk jam mashtruse. këtu tani të Pa merrem leve me ty, pas se kam zotën, gjëra mos më një me dikush pas rëndësi, lap. zotën. Mos ju një dikush jeni kap, vetëm jeni me... O, bëni lojë, vlla. Bëni lojë. Se pa mua dhe pa llutën s'ka lojë mo. Qaq. Me kon mirët tani Klodi edhe Londrimi. Me kon. Nëse shkojmë na, me kon, hajde tregoma. Nëse unë e Alba edhe Ludo shkojmë, me kon mirë një ju, hajde. Me kon. Me kon, jo për me, me kon mirë një ju. Pa tjetër. Po? Kam dalë me ty, jo, kam dalë me Ludën, një herë kam dalë me Albën, jo. Një muj a ke dalë me mu. Brenda muj a ke dalë tre herë. Çdo javë a ke dalë. Për 6 javë ke dalë 6 herë me mu. Për 6 javë ka dalë 6 herë me mu. Për 6 6 herë. 6 javë. Ti mos më fol lutem, të s'do më marr me ty. Kuf, bravo, S'do më marr me ty. kuf. S'do më marr. S'do më marr. Bëne lojë të re, hajde mashtroje me këto. Kam thënë që ti ke vetëm për lojë tashni, nuk je kurrgjë. Ti s'ke Po ti as deri as thuje, kurrgjë për këtë njeri. po mendimi Qaq, yt se ndryshon E ki mashtru këtë realitetin djalin, tënd. ju ka e a di çka? Ja ki hup njerit edhe emri që ka. Ti ja ki hup emri, po ky ka mu ngrit apet, mos tanin. E ti bjen. Hajde.